That is the king, long live the king. This merity or not merity. Për një njëna pavarësit nga Serbia. Vetëm Trump mund të asil një marveshje të sigurët me Kosovë dhe Serbisë. Jena 30 minuta me vënesë në konferencen, ku kryetari Partisë Republikane të Kosovës, kryetari Partisë Republikane të Serbisë, për mbajnë në forë pozit shraton. Hajde, s'kam që më bazë, dhe gjithë për me vënesë. Kako ćete tretirati ratne zločinste? Një ndër të lobët një rast mund të cekti, ne e kemi sjellë në vitin 2017 dëshmitarin për varresa masive për dy partitë republikane. Zajedniçki život bez granica, bez opterećenja. Flamuri bes, pse po mungon? A, është... Jo, nuk ka pas, nuk kemi mujt, se është shumë pyetje me vendo, po nuk ka pas hotelje dhe se në mujtë me shumë. Okej, okej, në rrejtë. Asi që edhe në tjetër s'ka. Sa po përfundoj konferenca e mbajtur mes dy kryetarëve të partive republikane serbe dhe kosovare, zotëri Sandulliç dhe zoti Kurti. Ata kanë nënshkruar një marrëveshje të cilën Albin Kurti dhe Aleksandër Vučić zor se kanë me arritur në nënshkru. Republikanët e njohin njëri tjetrin, urime, urime njëna pavarësisë nga Serbia. Tash mas konferencës po tumi shumë pyetë të zotërit nëse mund të më kam disa pyetje ekstra, se po tumi ata me marrin kolekt me gjithë lajmin më herët. Pse vaut forem. A do me marrë me vete? Si kujtem? Deklarata e pavarësisë mes dy vendeve. Po më interesan me ditë, Republikanë në Kosovë edhe Republikanë në Serbi nuk kanë ndonjë fuqi elektorale prapa shumë të madhe. Kemi fuqi politike. Kemi fuqi politike. A mundin me tregu, a keni diskutu me zotin Sandulliç, që është keni me bani par planit që jo me hi, me u bo faktor edhe politikë në brengën e institucioneve, për në mujtë me ndryshu. Dhe me tani ne, Republikanë të Kosovës, nuk kemi marë pjesë në asë një zgjedhje, direkt po mendoj vetëm, në zgjedhjet e arshme, sepse unë e kuptoj politikën, në politikë duhet investohen shumë vite, të tërgojsh që je i aftë për politikë, e pastaj të dalish në zgjedhje. Në zgjedhje dhe arshme do dalim gjithësësi, do jemi fitore. Administrata në për momentin Amerikë është administratë demokratike. A qëndroni jo me republikanë në Amerikë, apo qëndroni me demokratë? Ne si shqiptarë, së pari, e pastaj edhe si politikanë shqiptarë, duhet të jemi në harmoni me politikën amerikane, me atë moton, that is the king, long live the king. This merity or not merity. Kështu që nuk i kemi fare problem, nuk i kemi fare problem me... Oke, do më zare... Por ne mbështesim partinë republikanët të Amerikës, duhet të përgatitemi se partia republikanë e Amerikës do të afitoj garen, ashtu shkon jo, dhe 8 vitet e arshme do të kemi republikant në qeverisë. Po thu Donald Trumpi ka me fitua, ka me mujtë? Donald Trumpi nuk e di, ta shofim. Unë e kom bështet Donald Trumpi në zgjedhjet e kalume, sepse jam republikan me plot kuptimin e fjales. Dhe si duket nuk ka qenë atë që i gabuar. A i me gjithë ataja ka rriti marveshi, ka rriti dy lider, në që mi shtu në shpirë në barë? Ka ullë Kosovën dhe Serbin, apo përfasus të Kosovës dhe Serbis, në këtë ras presidentin edhe kryeministrin, pra një tavoline në shtëpinë e bardhë, edhe i ka konsideru si dy shtetë sovrane. Njohin me Izraelin e sjeli, dhe me tani demokratet asë gjosë sjeli. Po thu Bajdeni, po thu Bajdeni nuk parin me bo qëta? Nuk e ka endë dëshiren si duket, se për ndryshe të shofën. Ovo e jedan historiski qimë kuj që... Se për tale e krasojnë këtë hapë, por nuk është për të krasuar. Sigurisht se kjo është një aki cili do të miret si shembol nga të dy palet, Kosova dhe Serbia, dhe si orientima, po si mesajë i kjartë se si do të cilë. Predstavnika kosovske vlade i srpske vlade. Ju një parti e vogël në Serbi. Ju është mëllë parti u Serbi. A më ndërgu se da shuqia politike, nuk e dim, falim, nëse nuk e paradjëgova. Meni të një pozna to, moshte në uvjasni të koja vaša politiška snaga u Serbi? Pro mi nismo nova snaga, mi postojmo već 10 godina. Në rratë parë në Sjena, forcare politike në egzistojmë që dhe të vite? Samo smo u nezapamčenoj medijskoj blokadi i torturi kakve një bila za vreme Milošića, tako da ljudi ne znam. Jemi në një blokad që sëmbat men, krasuar me kone Miloševićit. Mi smo učestvovali na parlamentarnim izborima 2016. godine i učestvovali smo i 2018. na opštim izborima i u gradskim i opštinskim. Në 2016. këna marë pjesë në zgjedhjet presidenciale dhe në 2018. në ato lokale.
Na zadnjim izborima 2020. iako smo prikupili sve potpise, nismo učestvovali jer smo hteli na taj način da damo podršku Ukrajini koja je bila bez ikakvih razloga napadnuta i nisam hteo da učestvujem na izborima sa strankama koje podržavaju rusku agresiju u Ukrajini. Vitin 2020 kena mbledh në nënshkrime, por nuk kena marrë pjesë në zgjedhje, sepse në mbështetje të luftës në Ukrajinë, sepse s'kem dashë që t'jem pjesë mars me parti tjera që e përkrajnë Rusinë. Nëse bën një pytje, për momentin administrata demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është kryesore që përdo me nëzirë një marveshje me Kosovës e Serbisë. A besan që demokratë në Amerikë mullin me po këtë me nartë marveshje? Biću iskren, demokratska stranka je pokazala više sluha. Demokrat kanë cilë një rezonim të shtuar në krasim me republikanë bazuar në mardhonjet Grenell Vučić dhe pavarësisht përpjekjeve tona, dy forcave tona politike të republikanëve në Kosovë dhe në Serbi, nuk e kishim mbështetjen e duhur të Donald Trump që kjo të realizohet. Jer, prosto je nezamislivo da... Zoti Kurti tha që vetëm Trump mund të asil një marveshje të sigurt me Kosovë dhe Serbi. Da, gospodin Kurti je onako... Zoti Kurti sigurisht ka rezonu si republikan dhe e ka përmenën vendimin e Zotit Trump, por ne sigurisht që pavarësi se kush është pushtet në Amerikë, e shpresojmë dhe presim një zgjidhje e cila e mbështet të rezonimin dhe qëndrimet tona. Fala, si marë kohë ka kolegëve tjerë. Vazhdojnë, falenderit shumë në përkëthem. Hajde, hajde, pak jashtë. Falenderit Zoti Kurti. Arë është mirë, i tongë. Zatë minuta mes e në shkullë marveshen, arrita me bë në gjithë ndamin e parë mes Republikanit e Kosovës dhe Serbis. Partia Republikanit e Kosovës besën e Trumpin, Partia Republikanit e Serbis nuk besën e Trumpin. Kur të të vinë në pushtetë në Amerikë, në shtakta dy partë e pashkojmë. Hajdu këni shkullë në marveshen.